Qindra, qytetarë ka protestuar sërish para bashkisë të Tiranës duke kërkuar largimin e Rion Veliaj dhe dhënë një llogari para drejtësisë për vjedhjet me skemën e kompanisë 5D dhe aferën e incineratorëve. Protestën e qeli aktori i madh Mehdi Malkaj që bëri apel për reagim qytetar kundër kastës së korruptuar në qeveri dhe bashkinë e Tiranës. Nuk është trimëri të durosh shumë, të durosh ai sa duhet. E merë tjetëri qësë Shqipërinë dhe ikë në Greqi, si që ka këmë betë mërë. Dërsa bashkia ishte blinduar me qindra efektiv policie, qytetarët nuk nguruan të shprehin revoltën e tyre me tunuese e molotov drejt bashkisë në shenjë simbolike për djegjen e korrupsionit e Rion Veliajt dhe drejtorëve të tij. Sot është data 21, dita revoltës së Spajshit, kur të të dashur të tanë morën zemrinë dhe dolen kundën e kriminelleve. Por ne nuk lajojmë që të përdoset familja shqiptare. Por edhe ndërtuan, një industri ndërtimi që ishte atëherë dhe mbetet edhe sot, vendi ku pastrohen paratë e krim. Ti thush këtyre këdhirave këtu, këtyre patronazhistave, unë këta i quaj killer, killer të demokracisë. Ju lutem, vëllezër e mota, unë jetoj me gjithë familjen gjermani. Nuk kam interesa këtu as politika, as ekonomike, por mos ta lëm Shqipërinë ta shkelin me kam hora dhe kriminalat. Fjallën e morën dhe përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe këshilltar bashkiak duke kërkuar largimin e Rion Veliajt dhe dhënien fund të mbajtjes peng të këtij institucioni nëpërmjet korrupsionit. Kandidatët kryetar bashkisë të përfshirë në organizatat e strukturuara të krimit kriminal, të krimit organizuar. Arrestim ka populli, arrestim ka qytetarët. Duhet marrë kurserti. Ku janë vajzat e djep tuaj? Janë nërkuar për shkak pamundësis. Javë skaluar në proceduan në liri për organizator proteste. Po më organizator proteste, se po jemi të inatit qytetarë. Të atyre që nuk presin më. Betojnë se ti burgu nuk ishë sëtonë. Nuk kam prim një u që ti të futesh. Belind Kolliçi paralajmëroi nga protesta se në ditët në vijim do të ketë emra të tjerë të drejtorëve të Rion Veliajt që janë përfshirë në afera korruptive, duke vjedhur taksat e qytetarëve. Ditët në vijim do të bëjmë publike të tjera dokumenta. Dokumenta që kanë të bëjnë me inceneratorin e Tiranës. Dashur qytetar, ditët në vijim do të dëgjoni personazhe të reja, hajdut të rinj që trohen bashkinë e Tiranës. Ndërsa në protestat e shkuara u shënuan dy raste të humbjes së ndjenjave të efektivëve të policisë për shkak të orëve të gjata që shërbejnë dhe mungesës së trajtimit të tyre. Këtë herë ishin protestuesit që u kujdesen për ta duke u shpërndarë shishe uji. Ndërsa protesta ishte paqësore dhe këtë herë nuk munguan provokimet për të nxitur incidente. Dy persona të ndryshëm ishin infiltruar mes protestës për të provokuar dhe nxitur incidente. Por jo vetëm kaq, që në nisjet protestës u ndërprej energjia elektrike në mënyrë që pajisjet audio të protestës të mos funksiononin, por kjo situatë u zgjidh dhe protesta vijoi me mesazhet e qytetarëve dhe shprehjes revoltës kundër korrupsionit në bashkinë e Tiranës.